Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 22 në RTK. Shteti i Gjakovës u përball sot me vërshime të mëdha që erdhën si pasojë rreshjeve të mëdha të shiut. Dalja nga shtretërit e lumeve Krena dhe Eriniku lan pas dëme të konsiderueshme në ekonominë familjare dhe në pronën e përbashkët të qytetit. Lagja e spitalit, lagja e Brekocit dhe ajo te pika e Zez janë zonat më të prekura nga vërshimet. Në Gjakovë qëndruan edhe ministrat Sveçla e Krasniqi, të cilët premtuan ndihmë për banorët e prekur nga vërshimet. Rreth 5 metra është rritur niveli i lumenjeve Krena dhe Eriniku pas rreshjeve të shiut për më shumë se 12 orë rresht. Për pasojë në shumë lagje të Gjakovës, krahas përmbytjeve të rrugëve, ujë ka depërtuar edhe në podrumet e shtëpive, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale në ekonomitë e tyre familjare. Peshën e vetë, me mill, me turshia, me maqin, teshka, me të ne shakem tu, gjana shimurë që pishë e vetë. Këtë problem në kemë visë tash, po kem ka hershëm. Po ti që mës më mytë edhe vetë në ujë se për makina, për gjona, për gjona, se o bon, as në deti su në gjonë këtë shkandalu. Lagja spitalit, lagja Brekocit dhe ajo të pika e Zez janë zonat më të prekura nga vërshimet. Banorët janë shprehur të revoltuar me neglizhencën e zyrtarëve komunal për shkak që siç thon ata, ka kohë që i kanë ndërprerë pronimet nëpër rrugët e kësaj lagje ku pritet të përfundojë edhe rrjeti kanalizimit. E domi është shumë i madh, domethënë kam mas pak ti domë në makina 40.000 euro, e në material po ashtu kam 40.000 euro domë. Nuk di më tregu alaçja. Janë maramendze, për shkak rrugës që është ngrit niveli rrugës, tash na kanë hi edhe në për shtëpia. Për shkak mos inspektimi sa duhet i rrugës, i kanalizimeve, na jem të vujtë të pasohet ashti. Edhe kryetari Ardian Gjini pranon se punimet të lagja pika e Zez ende nuk kanë përfunduar e si rezultat kemi një gjendje jo të mirë. Te pika e Zez kemi punu vitin e kaluar, kemi punu si vjet, nuk është përfunduar fatkeqësisht, veç i lusë të sanojmë gjendjen që e kemi tash, të këqyri me sanu qatë mundemi, ato a i kanalizim përfundon edhe të pika Zez, e din që e kemi një problem në njërë. Për të parë pasojat e vërshimeve të sotme në komunën e Gjakovës, përkatësisht gjendjen e banorëve në lagjet më të prekura, erdhen edhe ministrat e qeverisë o Kosovës, Gjelal Sveçla dhe Elbert Krasniqi, të cilët premtuan për kraje dhe pako emergjente për familjet e dëmtuara. Si qeveri me njerë jemi angazhu që t'jemi ofër qytetarëve, edhe këtu në këtu sot në Gjakovë, po dhe këtu në maherët në Ravec, në sa po ta mundësi të visidoj edhe me Ministrin e Financave dhe të Punës, Zotin Ekona Murati, mundu në konfirmu që me njëherë dhe që njëja merë përsi për ti mbështes këto dhe të familje. Familjeve këtu do t'ju paguim qiron, do t'ket edhe pako për ta, për me e kalu këtë fazë, se në fazë shumë t'keqe. Gjini po ashtu premtoi se shumë shpejt nga komisioni i ngritur emergjent do të bëhen edhe vlerësimet e dëmeve të shkaktuara nga vëshimit e fundit në Gjakovë. Vërshime pati edhe në komunën e Rahovecit. Rrebeshjet e shiut që ranë mëngjesin e sotëm shkaktuan dëme të mëdha në ekonomitë familjare, në bujqësi dhe bizneset të kësaj komune. Kryetari Rahovecit, Smail Latifi, kërkon që institucionet qendrore t'u dalin ndihmë banorëve të prekur nga vërshimet, pasi komuna, siç tha ai, është e pafuqishme për t'i kompenzuar dëmet. Rreshjet e dhindura të shiut që ranë të shtunën paradite shkaktuan dëme të konsiderueshme në ekonomitë familjare të komunës së Rahovecit. Pothuajse të gjithë fshatrat patën dëme të konsiderueshme. Në fshatin Ratkoc nga vërshimet u prekën të gjitha shtëpitë të ndërtuara buz lumit. Siç rrëfejnë banorët, rreshjet ishin aq të shpejta dhe të dhindura sa urat nuk mund ta përballonin ujin. Për shosha burri pa shihet vet, shtallën e kem aty ne kam arroj kret. Edhe i kemë anë edhe të balat mdhajt barit për ljop, i kemë të shonë, i kemë krejt mytën. Pas të 7 vjeqarë nuk më e mendë këso shiu që ka rasu kërë kësaj herë. Do të vërshime ka pas për skajt pranit, ka për mytët në për shtëpia. Në Sopnit gjendja ishte e njëjtë, edhe këtu lumi që kalon në mes të këti fshati, u fryat shumë sa nuk kishte nga të kalonte. Zjarë fiksit në këtë fshat intervenua në një familje që jeton të një grua e moshuar, dhe një person me nevoja të veçanta. Shumë keq, ma shkur që shpeshin edhe vetë. Do me kotë mjaftushme, kuzhina o të zarro, frigoriferi, makinat e lamjes, mobilet po ashtu të shtëpijës,
Të më thonë gjithçka. Kret kjo ka ardhë si pasoj dolisa i kan prej aty, edhe i ka zani urën. Aty jo afryta një i knajna. Edhe më e rëndë situata ishte në Fortes, ish Bella Cërk. Tu numri familjeve të përmbytura ishte më i madhë. Dëmet në ekonomi familjare janë të mëdha, u dëmtuan bizneset, gjithashtu dëmet të mëdha pati në bujqësi. E të shkatin e parë, në shkëm të qarë pa e hek podat kretit, dhe më mi rishtë me himi, më reme të ukdëmën. Kryetari komunës Majlatifi dhe Këshilli Emergjencës i vizituan fshatrat e përmbytura. Ai tha se do të ngrihet një komision për vlerësimin e dëmeve dhe do të mundohemi që përmes qeverisë t'i ndihmojmë ata që u prekën nga kjo situatë. Dëme në mbështri, në ekonomi familjare, në biznes, në infrastrukturë, në bujqësi, në stalla. Duhet me hap një kod e para për me ndërhy me emergjencë, me veprim emergjencë, emergjente që mi hap kanalet e kullimit dhe ndrinë të bardhë. Për fat të mirë, probleme në ditën e parë të fundjavës nuk u regjistrua në komunat e tjera të rajonit të Prizrenit. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi dhe ai i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj kanë reaguar pas gjendjes së krijuar në Gjakov dhe Rahovec si pasojë rreshjeve të shiut. Krasniqi ka bërë thirrje urgjente e qeverisë që të dalë në ndihmë të prekurve nga vërshimet e fundit. Haradinaj ndërkaq ka shkruar se qytetarët kanë nevojë për ndihmën e shtetit jo vetëm për të sanuar, por edhe për ta tejkaluar në mënyrë të qëndrueshme këtë situatë. Përmbytje ka pasur edhe në vendet të tjera të Evropës. Të pak të 10 persona kanë vdekur pas shirave të mëdha që goditën rajonin italian gjatë natës, kanë bërë të ditur autoritetet italiane. Shiu i rëmbyeshëm që ra vonë të enjtën shkaktoi daljen nga shtratit të lumenjëve dhe përrenjëve për dhe përmbytje në qyteteve bregdetare rreth rajonit të Anconës. Rreth 400 mm shiu regjistruan në vetëm disa orë. Ekipët e shpëtimit janë ende në kërkim të 4 personave për fshirë një fëmi. Ishte si një tërmet, ka thënë kryebashkiaku lokal Ludovico Caverni për radion shtetërore RAI. Përveç 10 vdekurve, gazetat italiane raportojnë se rrëth 50 persona po trajtohen në spitale për hipotermi dhe lëndimet e tjera të mara nga përmbytjet. Më shumë se 180 zjarfikës po ndimojnë në përpjekje të shpëtimit, duke evakuar njerëzit që gjatë natës u detyruan të gjitëshin në pemë ose të hipnin në qatit e tyre për t'i shpëtuar ujit në rritje. Disa nga shpëtuesit përdorën gomone dhe helikopter për të arritur të familjet e blokuara. Edhe pse shiu ishte parashikuar për rajonin, zyrtarët lokal thonë se përmbytjet e shpejta që pasuan i befasuan të gjithë. Meteorologët thanë se ashpërsia e përmbytjeve shpjegohet nga një kombinim i dy gjërave: temperaturat i jashtëzakonisht nxehta të shtatorit dhe një thatësire vazhdueshme gjatë verës. Moti i pazakont i nxehtë dhe nivelet e ulta të rreshjeve kanë shtuar mungesën e ujit në veri të Italisë dhe kanë rritur frikën për efektet e ndryshimeve klimatike. E vazhdojmë edicionin me lajmet të tjera. Dy emisarët për ndërmjetësimin e dialogut Kosovë-Serbi-Amerikani Gabriel Escobar dhe Evropiani Miroslav Lajçak në një intervistë të përbashkët dhënë medjave serbe kanë thënë se një marrëveshje gjithë përfshirës e është urgjente për normalizimin e raporteve ndërmjet dy vendeve. Sipas tyre, e ardhmja e Kosovës është dhe e Serbisë është në Bashkimin Evropian, por vetëm pas normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve. Dy emisarët për dialogun Kosovë-Serbi, Evropiani Miroslav Lajçak dhe Amerikani Gabriel Escobar, kanë deklaruar se një marrëveshje gjithëpërfshirëse është urgjente për normalizim të raporteve ndërmjet dy vendeve, derisa kanë rikujtuar se dyert të BE-s janë të hapura për të dy shtetet ballkanike. Emisari Lajçak ka thënë se ai flet gati çdo ditë me udhëheqësit e të dy vendeve për të shmangur tensione. Ajo që mund të them është se një marrëveshje gjithëpërfshirëse normalizimi është urgjente sepse status quo-ja nuk është e qëndrueshme. Është koha për ta çuar këtë proces në një përfundim të suksesshëm. Dialogu zhvillohet nën përkujdesin e Bashkimit Evropian, por të dyja palët kanë pronësi të barabartë mbi të. Në të gjitha negociatat për çështjet e vështira, të dyja palët do të marrin disa nga ato që duan dhe do të duhet të bëjnë kompromis për çështjet e tjera dhe të dyja do të duhet të pranojnë marrëveshjen. Edhe emisari amerikan Gabriel Escobar ka thënë se të dy shtetet duhet të ndjekin diskursin që Kosova dhe Serbia janë në Evropë dhe të shkojnë drejt mundësive që i sjell shekulli 21.
Mendoj se duhet të largohemi nga rrëfimet se Kosova është Serbi dhe të themi se Kosova dhe Serbia janë Evropë. Dhe kështu ju keni një të ardhme të përbashkët dhe ajo e ardhme po largohet me shpejtësi nga problemet e viteve 90-ta dhe po shkon shpejt drejt mundësive të shekullit të 21-të. Për këtë rajon, shekulli 21 do të jetë shekulli i mundësive ekonomike, do të jetë ai në të cilin Ballkani Perëndimor do të bëhet shtytës i rritjes për Evropën, për të gjithë kontinentin. Emisari Escobar ka shtuar se edhe lideret e rajonit kanë gjithashtu përgjithsinë e tyre për të qenë në gjendje të kryejnë reforma demokratike që janë të nevojshme për antarësimin në Bashkimin Evropian. Muaj i ardhshëm mund të jetë vendimtar për nisjen e procedurave që gjojnë drejt liberalizimit të vizave, megjithatë nuk ka akoma afate kohore të përcaktuara sepse shumë çka varet nga rrethanat politike dhe vlerësimet e ekspertëve evropian. Korrespondentja jonë nga Bruxelles, Gjeracina Tuhina, sjell skenarin e mundshëm më optimist se si mund të lëvizin gjërat deri në fund të këtij viti. Mesi muajit tetor është kritik për nisjen eventuale të procesit të liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Siç merret vesh nga burime diplomatike në Bruxelles, pas publikimit të raportit të progresit më 12 tetor, kur Komisioni Evropian pritet të përsërit konfirmimin se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret e nevojshme, çështja e vizave do duhej të vihet në agjend në grupin punues për vizat në Këshill të Bashkimit Evropian. Ky grup punues përbëhet nga ekspertë dhe nga vlerësimi i tyre varet edhe shpejtësia e procesit që do duhej të çojë drejt vendimarrjes. Me skenarin më optimist, të gjitha procedurat përfshirë vendimin final politik do duhej të përfundonin deri në dhjetor në mënyrë që liberalizimi të hyjë në fuqi në muajt e parë të vitit 2023. Në dhjetor do mbahet një summit në mes të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, ndërsa dëshirohet që së paku ky summit, për dallim nga ai i qershorit që ishte pa substancë, të ketë elemente pozitive. Elementet pozitive, si pas diplomatëve të këtushëm, janë edhe vizat për kosovarët. Sido që të jetë, bëhet fjalë vetëm për skenar optimist, me që zyrtarët evropian akoma hezitojnë të obligohen me afate kohore, marë parasysh se gjithçka do varet nga vlerësimet që do vijojnë nga tetorje tutje, dhe rrethanat politike, por edhe teknike që eventualisht mund të paraqiten. Sipas burimeve të këtushme, çështja më e rëndësishme është se tani nuk ka shumë zëra kundër liberalizimit të vizave, siç ka qenë situata më herët. Deklarata e fundit e treshes së Weimarit, ku mes tjerash edhe Franca kërkon progres që do çonte drejt liberalizimit, shihet si sinjal pozitiv, marë parasysh se ky shtet bënte pjesë në kategorinë e vendeve hezituese për lirinë e lëvizjes për kosovarët. Gjithashtu, liberalizimi i vizave konsiderohet si halka e fundit në përmbushjen e premtimeve të pambajtura të Brukselit ndaj rajonit. Me hapin e negociatave të antarësimit me Shqiprin dhe Macedoninë e Veriut, si dhe dhënjën e statusit të kandidatit për Bosnjën që gjithashtu pritet të ndodhë në dhjetor, liberalizimi eventuali vizave do përmbyll të qarkun e përmbushjes së premtimeve, por edhe rikthimin e kredibilitetit të BE-s në rajon që ishte rënuar me kohë, pikrisht për shkak të mungesës së gatishmërisë politike që gjërat të shtyhen përpara. Kryeministri Albin Kurti në një intervistë dhënë në mediave kroate ka folur sërish për rrezikun që paraqet Serbia në rajon. Ai ka shprehur shqetësimin se Serbia aktualisht po armatos fuqishëm ushtrinë e saj me pajisje që i merr nga Rusia dhe Kina. Kurti ka thënë se rreth kufirit të Kosovës me Serbinë në anën serbe janë 48 baza operative sulmuese progresive, prej të cilave 28 janë ushtarake dhe 20 i përkasin gjandarmërisë. Do të ishte e papërgjeshme të mendohet se nuk do të ketë kur konflikt, ka thënë Kurti, duke shtuar se nuk do të lejoj formimin e asociacionit të komunave serbe, me të cilin do të formohej një republikë serbe e re. Presidentja Kosovës Vjosa Osmani është tëftuar krahas homologëve nga vendet të ndryshme të botës për të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të mbretreshës Elizabetë të dytë. Osmani të dielën është tëftuar të marrë pjesë në pritjen organizuar nga preti Charles III për krerë shtetesh dhe bashkëshortët e tyre nga mbar bota, ndërsa të hënën do të jenë prezent në varrimin e mbretreshës Elizabeta e dytë e më pas në pritjen organizuar nga sekretari për punë të jashtme i mbretërisë së bashkuar James Cleverly. Gjatë qëndrimit në Londër, presidentja do të takohet edhe me kryetarin e dhomës së përfaqësuesve të parlamentit britanik, Lindsay Hoyle.
Përfaqësuesit e shoqërisë civile dhe diplomatë evropian kanë kërkuar më shumë siguri për fëmijët dhe gratë në Kosovë, derisa kanë premtuar edhe ndihmë për të investuar në fushatën legislative vetëdijsuese. Këto deklarata janë dhënë në një fushatë të organizuar nga shoqëria civile me moton "Teshat nuk më definojnë". Me motën "Teshat nuk më definojnë" në sheshin Skënderbeu u organizua fushata vetëdijsuese për mos diskriminimin e të rinjve dhe parandalimin e përdhunimeve seksuale ndaj tyre. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe ambasadori i BE-s në Kosovë, Tomas Synjog, i cili tha se ky demonstrim tregon se sa të rëndësishëm janë fëmijët, të drejtat dhe mbrojtja e tyre nga institucionet. Everybody needs to make sure that no child. Të gjithë duhet të sigurohemi se asnjë fëmijë të mos mbetet pa përkujdesje. Bashkimi Evropian është i gatshëm t'ju ndihmojë duke krijuar një legjislacion më të mirë, dhe po ashtu jemi të gatshëm të punojmë në mënyrë konkrete, duke ndërtuar shkolla dhe mjedise të sigurta për të gjithë fëmijët. Sipas organizatorëve, qëllimi i kësaj fushate është monitorimi dhe zbatimi i Konventës ndërkombëtare të të drejtave të fëmijëve dhe ligjeve të cilat janë në fuqi në Republikën e Kosovës. Nëpërmjet kësaj fushate ne duam të përçojmë mesazh ndaj institucioneve të Republikës së Kosovës për ngacmimet seksuale të cilat janë duke ndodhur në Republikën e Kosovës ndaj fëmijëve dhe për diskriminimin ndaj fëmijëve. Gjithashtu ne dëshirojmë që apo synojmë dhe kemi qëllim që ta rrisim vedijen e qytetarëve dhe vedijen e popullatës në përgjithësi për këto dy dukuri të shëmtuara. Ne si Save the Children ne jemi të angazhuar, të përkushtuar që të përkrahim të gjithë fëmijët në Kosovë, që dhuna ndaj fëmijëve, ngacmimet seksuale janë pa tolerueshme. Drejtues të organizatave u bën thirrje institucioneve që të sjellin para drejtësisë personat e përfshirë në ngacmime seksuale. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama deklaroi se sulmet kibernetike nga Irani me të cilat u përballë Shqipëria ditë më parë mund të kishin zhdukur gjithçka duke e kthyer vendin në pikën zero. Por Rama tha se këto sulme nuk e arritën qëllimin, derisa i siguroi qytetarët se sistemi i sigurisë kibernetike është kthyer në normalitet. Mirëdita dhe faleminderit të gjithëve për... Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ishte rikthyer çështjes së sulmeve kibernetike në Shqipëri. Në bashkëbisedim me qytetarët e gazetarët, Rama i ka garantuar qytetarët se sistemet e sigurisë nuk janë prekur. Sulmi nuk e ka arritur qëllimin, dëmet janë shumë më të lehta se sa shkalla e agresivitetit. Praktikisht, sistemet janë kthyer në punë. Kryeministri Rama ka thënë se qëllim i këtyre sulmeve, si gjithmonë, është përhapja e panikut dhe dezinformimit. Edhe më tej, ne do të përballemi me sulme, por në anën tjetër, mbrojtjen nga sulmet kibernetike do ta çojmë në një nivel tjetër, ka thënë ai. Kjo luftë vazhdon dhe patjetër që ne jemi në kushtet kur duhet përballem nga një anë me sulme të tjera të mundshme dhe nga anë tjetër me domosdoshmërim për të rritur në një nivel tjetër mbrojtjen tonë kibernetike. Më 7 shtator, Shqipëria ka njoftuar se ka ndërprerë marrëdhëniet diplomatike me Republikën Islamike të Iranit, pasi hetimet e përbashkëta me agjencitë të specializuara zbuluan se sulmi kibernetik në Korrik kundër infrastrukturës digjitale të Republikës së Shqipërisë nuk ishte operacion individesh apo grupesh, por një agresion shtetëror i Iranit. E vazhdojmë edicionin me një lajm nga kultura. Në bibliotekën kombëtare Pjetër Bogdani u promovuan dy libra të shkrimtarit Lula Shpalusha. I veprat e tij u vlerësuan lart nga audienca pasi pasqyrojnë ngjarje historike të kombit shqiptar. Palusha, i lindur në Malsi të Madhe, prej kohësh jeton dhe vepron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mashkret nuen zemrën dhe fjalë të Malsisë së Madhe, visar që s'duhet harrue, janë dy veprat letrare të shkrimtarit Lula Shpalushaj, të cilat u përrua në bibliotekën kombëtare Pjetër Bogdani në Prishtinë. Për veprat e autorin foli kryetari Lidhjes së Shkrimtarëve të Kosovës, Shyshri Galica, i cili tha se Palushaj, duke trashëguar traditat atëdhetare të të parve,
të rjetën i akushtoj edukimit të brezave dhe çështjes kombëtare. Libri publicistik me elemente dokumentare historike Mashkretnuën zemrën është vepre e parafundit e këtij autori, i cili ka gjetur rastin të artikuloj pikpamjet e tij për historinë e kombit, pothuajse në të gjitha rrjedhat vertikale e horizontale deri në ditët e sotme. Ky libër, produkt i një frymëzimi të thellë patriotik, përbën një gur të çmuar në gjerdanin e veprave tashmë të njohura të shkrimtarit dhe patriotit Lulash Palushaj. Autori Palushaj, i lindur në Malësi të Madhe, prej kohësh jeton dhe vepron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me që rast ka të botuar një varg veprash letrare dhe shkencore. Lulash Palushaj është nderuar me dekoratën kalorës i urdhrit të Skënderbeut nga presidenti i Republikës së Shqipërisë. Ndonë se fillimisht ishte ndaluar nga policia në Beograd, me gjithatë është mbajtur parada e krenaris. Në parad morën pjesë edhe disa deputet të Parlamentit Evropian. Kjo ngjarje do të jetë temë një raporti të ri të Parlamentit Evropian. Pas disa javësh tensionesh, parada e krenaris në Beograd vazhdoi siç ishte planifikuar. Pavarësisht ndalimit fillestar të policisë për tubimin dhe më pas ndalimit të gjykatës, vendimi qeverisë në minutën e fundit ishte lejimi protestës të esnin përgjatë rrugës më të shkurtër. Disa mira pjesëmarrës të EuroPride shkuan në një shëtitje proteste nga gjykata kushtetuese e deri tek stadioni ku organizuan një koncert deri në orët e vona të natës. Frika se mund të kishte përplasje mes pjesëmarrësve të krenarisë dhe protestuesve të tjerë rezultoi pa bazë pasi u regjistruan vetëm përleshje të vogla me policinë. Në parad morën pjesë edhe disa deputet të Parlamentit Evropian. Megjithatë, rrethanat sociale që pasuan përfundimin e Europride-it në Beograd do të lënë pasoja të caktuara dhe kjo ngjarje do të jetë temë një raporti të ri të Parlamentit Evropian për Serbinë në vazhdim për integrimet evropiane. Zyrtarët Ukrainas besojnë se në Izum të Ukrainas janë kryer krime lufte të cilat ata janë të vendosur t'i dokumentojnë. Policia Ukrainase ka thënë se janë 425 varresa të reja në vend, por disa përmbajnë më shumë se një trup. Është e paqartë se si vdiqin të gjithë. Rreth 100 punonjës Ukrainas të shërbimit të urgjencës kanë ngërmuar duke hapur varrët e improvizuara. Zyrtarët po përpiqen të përcaktojnë shkakun e vdekjes së qindra njerëzve të varrosur në një pyll në skaj të qytetit, të shliruar së fundmi nga forcat ukrainase. Iziumi i pushtuar në prellu përdor nga Rusia si një qendër kryesore ushtarake për të furnizuar forcat e saj nga linja. Prokurori rajonal i Kharkiv Oleksandr Ilienkov tha se nuk ka dyshime se këtu janë kryer krime lufte. Policia ukrainase ka thënë se janë 445 varre të reja, por disa përmbajnë më shumë se një trup. Është e paqartë se si vdiqën të gjithë. Shumë prej tyre thuhet se janë civil, mes tyre gra dhe fëmijë. Prokurorët thonë se disa u vranë nga bombardimet ruse dhe të tjerët ishin viktima të një sulmi ajror rus në një blok apartamentesh në Mars, në të cilin u vranë 47 persona. Një këshilltar i lartë i presidentit të Ukrainës, Volodomir Zelenski, ka thënë për media se provat e torturës u gjetën në disa zona të rimara së fundmi nga forcat ukrainase. Zëdhënësi i sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara John Kirby tha se raportet fërbëvarët në Izium ishin të tmerrshme, por në përputhje me brutalitetin me të cilin forcat ruse po luftojnë kundër Ukrainës. E presidenti francez Emmanuel Macron dënoi me termat më të ashpër të mundshëm ato që i përshkroi si mizoritë kryera në Izium. Shkues të nderuar, kaq për këtë edicion të lajmeve, takohemi sërish në orën 23. Mirëmbëjtje.